O zotëria im, mbështetja e shtëpisë sonë, a do të më falje një çast nga koha jote? Më fal moj zonja ime, por a e di madhështia jote se unë jam në punë? E di o zotëria im. Atëherë besoj se qenka një çështje me rëndësi për mbretërinë. Pikërisht për mbretërinë mora. Po fol moj zonja ime. Aha. O zotëria im, mbështetja e shtëpisë sonë, a do të më falje disa monedha të arta që të zbukuroj sofrën e të sjell mbarësi në vatër? E ç'mall ka zënë syrin tënd këtë herë moj zonja ime? Asgjë për veten time, i dashur. Veç disa gjëra të vogla që zemra i dëshiron e shtëpia i lyp. Fjalët e tua janë më të ëmbla se mjalti. Si mund t'ia mohoj dëshirën mbretëreshës së zemrës time? Atëherë zgjate dorën bujare, o zotëria im. E unë do ta kujtoj këtë mirësi sa të kem jetë. Merri, moj e dashur, se pasuria ime s'ka vlerë kur buzëqeshja jote mungon. Lek, lek dua. Aty një arë. E mirë, të marr lek. Lek po dush. Okej.